Sirenat e alarmit u dëgjuan sërish në Ukrainë. Këtë herë në shënjestrën e dronëve dhe bombave ruse ishte Lvivi, qyteti në perëndim të Ukrainës. Sulmi ka ndodhur në orët e parë të mëngjesit të së martës dhe siç raportohet, ka mbetur plagosur rënd një 26 vjeçar, i gjetur në rënoja bashkë me një grua tjetër, gjendja së cilës paraqitet më e mirë. Këtë e bëri të ditur kryetari bashkisë së qytetit, Andri Sadovi, po ashtu ai tha se në qytet ishte djegur dhe një magazin. Shpërthimet e fuqishme janë dëgjuar në disa zona, ndërkohë që alarmi për sulmet ajrore u ndalua pas gati 3 orësh. Përpos dhëmeve materiale ende nuk dihet nëse ka më shumë të lënduar. Sulmet ruse me dronë vinë në një kohë kur edhe Ukraina po vijon me kundër ofensivën e saj prej muajsh tashmë.